Komponume rruza, veshë në tradicionalet me dhiqës. E duhe, me shpirtë me zemër. Dhe në më konë të smia, e me ju përkun djepat. Une i ruaj trejet. Gjithë milioni e kom banem në Prishtinë. Ku mujtë më shkuve. Une në mëshën një marë 19 vjeqare, një marë duhe. Edhe ja kom njës me punë dyre, me vëllnetë. Njëherë ja kom njës 5-7-10, 8-10, komponua me gjempera. Tani me vekë, 5-10, e te 2024 komponua me rruza, veshën tradicionalet me dhiqës. E kom desh dajma edhe e duhe, me shpirtë me zemër. Edhe do të mëndohna, sa të mpunojnë sytë, sa të mpunojnë duhur, teri në fundë. Por e sin nuk mui me ndjih. Sa këm pasë shumë, më kanë deshtë, këtë më kanë deshtë shëqët e mija, këtë kanë marë për mija. Po, unë i këm punua veç për qëtësimin e këkës teme, për shpirtin temë me letua, shpirtin temë, mos me menua për skeçti, po me qua këhen me punë dyre. Punë e shtirë është shumë e raunë. Me rruza ma, duhet më këqyrë mirë, duhet me menu e mirë, se si të menojsh, tjetër gabon. Në komunën e Medvegjës, për qëta është të veshtëvën e jam, edhe në mësh, 72 vjeqara. Pe joshti, të në shtetet. Mas më romi edhe pe Presheve Bujanyci, orë në zodi, ka marrë veshën edhe për muzej. Krejt me irna, edhe me punë të shpis, edhe me mangë që i thymna, me pragadit bëhok, edhe bilmetin, edhe këpshtin, këti marë, këti punaj. Jeta e jeme për para nuk u konë posa e qitoshtit, po u konë knaqësia. Ta shti o posa, o parja, po knaqësia nuk është. Vëllneti, pasmi nuk është. Që 24 vjetë, unë e pasmi. Dhe në më konë të smia, e me ju përkun djepat, Smive, unë e i ruaj trejet, u e ruaj vendindje në burit. Nuk është ka dhaj me ruajt, e me majt, e për një dit nuk mahet. Asë për një ërë, vinë gjdo vetë të bëhen, për një ërë, flasin para mikrofoni, nuk mahet. Po duhet me majt vendindjen, me shpirt e me zemër, me desht venin tonë, duhet me konë qëndrushme, duhet me konë krenare, duhet me konë e guzimshme. Me mojtë vendin tonë e me smilëshua. Muhem ka mojtë vëllneti i vend lindjes të shëqit e kemi kalu e mirë shumë e shëqin. Edhe ja e kom përkra shëqin. Ka desht me smilëshua vendin e vetë, së kishna mujtë si krejt tjetë që ndolin shkua, se kom posë ku më shkua. Gjithë milioni e kom banem në Prishtinë, ku mujtë më shkua. Posë ku më desht me mësme përkra shëqin e mësme mojtë ven linje në tina e milëshua të rëjat e mija e tëke në teme, po me mojtë, se për një ure lëshon, po për me mojtë ma shumë ma shtirë. Trejat se punojnë heqë, se munojnë heqë i blinë me pare, si kur bukën që tashti që shkojnë e blinë të pregadet, se zdojnë me munuë shpirtin e vetë me gatuë, qashtu trejat ashti. Më punuë që veçën me qatë veshje, para dë mujeve së një krye. U dhe ishtë pak me mundua trupin, se bashkë pa o munua s'ki e kërgja, së në banë kërgja, pa punë. Pa jo këmë dhëmë përkrahje në dhe smive. Se gjithë milioni banem, u dhe ishtë ata me punë me banë, me jo dhëmë përkrahjen, jo këmë dhëmë përkrahjen, edhe në katun, edhe në shëja. Unë e qënë anë me në gjithë, ëra gjysë në gjoshtë. Veç me punë, me punë, me punë. Po, qështë e këmë deshtë punën, me shpirt e me zemër, e qështë këmë punuë, zëti ma ka dhonë, ndihmen, vëllnetin, takotin. Vazhdoj hala, satë mojë. Kushko vëllnet, edhe kushko me qua mirë, me burin e vetë, duhet me përkrohet, duhet me jandimuë.